komentoj, është përveç se është kolegu imi vjetër, ka qenë edhe kryetari i Partisë Demokratike, në një periudhë shumë interesante në Thonjza për demokracinë, kur kryetari i Partisë Socialiste në atë periudhë ka qenë burg, i dënuar disa vjetë, dhe e bënte burgun në Tepelen. Avokati aktuali Zotit Berisha ka qenë prokuroriti. Besoj që do të mbaj mend precedentin. Tani, Zoti Sheu, unë më mendoj që këtu është vendi për të kujtuar shumë nga e kaluara. Nuk është vendi. Unë ju respektoj, juve dhe kolegët e Partisë Demokratike. Tani, unë për ju, si ish kryetar i Partisë Demokratike, me qënë se për mendët dhe të kaluarën, kam vetëm një pytje. Zotri, me qënë se për mendët përgjegjësinë politike, duat ju bëj vetëm një pytje cilën do doja përgjigje nga ju personalisht, merë një mikrofonin, bëhuni gati. Pse keni hedhur Molotov në godinën e Partisë Socialiste gjatë protestës suaj? Kjo nuk ka ndodhur as në shtator të 98-s, kur politika ka shkëmbyrë plumba me njëri tjetrin. Dua përgjigje nga ju. Pse keni hedhur Molotov? Si e konsideroni këtë akt? Çfarë do më thëni ka kjo? Përgjigjen tuaj, zotri.